disa përfaqësues të shoqatave dhe mediave të bullgarëve ose individëve në vend që deklarohen si bullgar etnik, sot në kabinetin e presidentit Rumen Radev në Sofje, kanë shprehur një sër ankesash për diskriminimin që përjetojnë në vend. Është shumë e vështirë të bisedosh me një fëmijë të klasës së parë ose të pestë, i cili do të kthehet në shtëpi dhe do të sqarojë se në shkollë popullin e tij e quajnë tatar, mongol, fashist, okupator, dhe ndërkohë ky fëmijë e di se është bullgar. Ne kërkojmë të hapen dosjet e udhëbës, të shohim kush janë ndezësit e popullit ton, të shohim kush luan me fatin e njerëzve tan, të shohim të vërtetën. Koha për ne nuk erdhi asnjëherë, është tragjike që për ne vjen koha vetëm në kohë lufte. Atëherë jemi të nevojshëm, por tani tash më ka ardhur koha. Sipas presidentit Radev, janë të kota shpresat në Bruxelles se negociatat aderuese të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian do të zhbllokohen, pasi në Sofje, pas zgjedhjeve më 14 nëntor, do të formohet qeveri dhe parlament i ri. Është thelbësore zgjidhja e problemeve të bullgarëve në Maqedoninë e Veriut, deklaroi ai. Jo, nuk do të zhbllokohet, pasi kjo është çështje fundamentale që nuk varet nga fakti cila qeveri dhe cili parlament do të jetë. Çështja fundamentale për vlerat evropiane në bazën e BE-s, derisa çështja me të drejtat e njeriut dhe mos diskriminimi nuk do të zgjidhen. Unë nuk shoh si do të hapet dera për negociata për antarësim. Autoritetet në Maqedoninë e Veriut disa herë kanë shprehur gatishmëri që bullgarët në Maqedoninë e Veriut të jenë të përfshirë në kushtetut si bashkësi të tjera etnike, por pasi të fillojnë negociatat aderuese me BE-n.